Ajo përveç se me muzikë është krijuese e disa bizneseve, e për Zoom tregon pak edhe për energjinë që e posedon për të bërë gjëra të reja. Energjinë e marr prej shumë artistave ose biznesmen ose kom xhelozi pozitive, cilën do më thonë i shikoj çka bojnë ose qysh edhe mundona gjithmonë me bu edhe diçka të re, se thom asnjëherë nuk është boll. Mu më deshke pa tjetër një njeri të besueshëm, po qaq shumë jam zhgënjy prej shqiptarëve, qaq shumë dallavergji shkurt shqip, sa që mendoj që thash, okej, të ma herët nuk e kum shti, nuk e kum fut, shembull, e ka muzika, e ka ndi që mirna me muzikë, me ekstrem, pak rebele, okej, po që unë e mirna me biznese, kriptovaluta, as s'ja ka marrë menja. Edhe unë shkoj javën e kalume dhe i thom prindit, e marr laptopin, edhe i thom me qëto, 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 tu mirë edhe kështu, edhe bejt shok, krejt, bejt shok. E pa besueshme, sa që ore vi në Prishtinë, thirr mami, thot, prindi po thot është diçka e pa besueshme, apo din qysh, po për gjithçka është përkraja.